La dhe motër të begatofti madhin Zot, falju Allahut mëndushëm. A do kaloj dita? Pse ti nuk e merë bereqetin e faljes? A do kaloj java? Ti pse nuk i falesh të madhin Zot? Pse them falja e specifikoj çdo ditë që duhet? Than Kur'an, wa aqimi s-salah, inna s-salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tha falen namazin, që bën namazin, një nga mregullit namazin se ka shumë, tha namazit largon nga veset shëmtuara dhe gjërat e këqija. Ja nëfsu illem të dhëfëri, la të gjëzaj, wa ila më wajdi gjudi maulaki hëraj. Namazi është çështje madhore, vëllazër. Namazi nuk është hajgare. Namazi ta ka quajtur Resulullah s.a.s. shtyllën kryesore të dinit. Pse s'ke falë deri sot, Allahu ta falë. Mirë po, mos e neglizhë zotin tënd, i cili të ka nderu prej këtë krijesave, ty po do me tani zonin. Me tani namaz, mi i thonë Allahu ta'ala, alhamdulillahi, rabbil alamin. Allah i zonin tënd të dëmeni. Falenderinin tënd të dëmeni. Në sejtë dhe lutjen tënde për dëmë e dhe gjuhë. Ja nëfsu illem të dhëfëri, la të gjëzaj, wa ila më wajdi gjudi maulaki hëraj. نفس إن لم تظفري لا تجزعي A ka diçka më të madhe në dinë të Zotit se sa namazi? A gjetet ti diçka në dinë të Allahut më të madh se namazi? Unë nuk gjeta. Askush këtë dynja nuk ka gjetë që ka lyp diçka më të madhe se namazi në dinë të Allahut. La ilaha illallah, lanja namazit, lanja namazit, një namaz mund të shpije besimtarin kufër. Pra të rësie ka thonë Ibn Hazmi, Allah e pas më shiruë, mas shirkot në Allahun azzogjet, kufri shirkot, mas tina nuk kam katë më të madhë, as vrasja, as alkoholi, as zinaja, as rana, etjer etjer, se sa shtymja e një namazi deri sa ti del koha pa arsye. Dhe ka thonë Ibn Qayyim, Allah e pas më shërua, janë në ranë në ujdi konsenzus krejt muslimat. Nuk ka thonë ulema, për këtë muslimat edhe ata që nuk janë ulema. Nuk kam katë matë malë në islam se sa lamja namazi. Nuk ka, sepse shiqeja jetët kur anore. Kalu ma sele ke komë fi sëkarë, që ka ju shtyju mëre që shkut në gjehnem atje. Kalu le më në kumë në lë musallin, nuk kemi falë namaz. Nuk kemi falë namaz dhe ja ku jem gjehnem. Dhe ka thonë pejgamberi alaihi salatu wassalam, el ahdu lëdhi bejnëna o bejnë humus salah, fe men terekeha fekad keferë. Se një gjëja cila në ndonë mes neve dhe mes atyna, atyna që nuk jenë në islam, që farë i miletit shumë ta, është namazi. Femen tërë këha, fekad këfer, e i që lënë në namazi, namazin, o dalë për i dinit Allahot. O dalë! E ka thonë në mire, radiallahu anhu, men la salatele, fele ahdele, a i që nuk ka namaz, nuk ka best zotit, nuk ka islam, do një farës tjetër mundet nga njëherë me ik njëriut, është një zeqatin ma van, nuk e ka dhanë me kohë, haqin, por namazin, jo, se qëtë prej dinit të meselja. Ja nëfsu illem të dhëfëri. Dhe i përmendi Allah Ta'ala në Kur'an, në shumë vende çështjen e namazit. Në 67 herë në Kur'an e ka përmend Allahu Teala namazin.
67 herë. 25 herë ka përmend në imperativ falën e namazit. 25 herë. Po të thret Allahu Teala në librin e vet. Fal namaz, fal namaz, fal namaz. Ti çka po bën? A hiç pelen, hiç pak as polun zemra, mendja pak më thon, më marr unë pse s'po falin namaz. Çka po të pengon me fal namaz? Di judi maulaki hra'i يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي يا نفس إن لم تظفري Për të val, i tha njëri profeti, mos i thuj tjetëri të sa e takon, a i s'ka besu akoma mirë zotin, i thuj falu pes, falë dhe synete. Falë dhe namaz nate, edhe vetëm kur ta shovë është do me e taku më, të është lërguaj, se s'takon më. Se ja ke bua ishtë vështirë, sa ishtove përveç farzeve, ishtove dhe synetet, falë namaz nate, ja bërë shumë të vështirë dhe ikuaj. I shkoj njëri profetit Alejhis Salam, transmitimi qartë, i vërtet, tha i dërgumi Zotit, pes nuk i falë dot, du me falë dy, tha falë i dy. Njëri i tha drejt për zdrejti, në transmitim të vërtet, i dërgumi Zotit tha, unë pes nuk për i falë dot. Si të thojnë njerëzit sot, s'kam kohë, gjenë kohë për çdo gjë përveç për namazin. Tha po unë dy i falë, dikush të thotë ti unë e falë sabahun dhe jacin, se sabahun kur dalë nga shpia, pastaj kam shumë punë, thuj se ti është miliarderi botës, i ka gjithë hallet e botës, edhe vim darkët e falë tjetërën. Thuj po, i thamë profetit, si, tha duke i falë dy, do shkoj do t'i fali pesë. Duke i falë fillim dy, do ta shikoj se shejtani çfarë të bënë, kur i thu pesë, i duket sikur çdo çast është duke u falë. Kur fakt ato 25-30 minuta janë. Por në të njëjtën kohë ti ja lehtëson, ai kur ta shikoj që i fal 2 dhe nuk janë shumë të vështira, ai do t'i bëj 3, do t'i bëj 5, do t'i bëj 10, por duke e fal namazin ai ka fituar shumë. Kur dalin përpara sundusit madh gjithësisë, largohesh tu nga veset, nga të këqijat, pse është ndërlidh kjo? Sa pyetja e parë që i bëhet njeriu në ditë gjykimit është namazi. Nëse thotë i del falja mirë, gjithë veprat e tjera i shkojnë mirë. Pse i shkojnë të tjerat mirë? Sepse ai që është fal me rregull, ka qenë larg botës të keqe dhe të vesë, shkojnë në xhenet pra. La dhe motër të vega të ofti madhi zot, falju Allahut më ndushu. Wa ila mawaidi judi maulaki hra'i.